Ambasada amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian kërkojnë mbylljen e reformës zgjedhore. Palët u ngritën pa kompromis, por ambasadori amerikan u bën thirrje të mos qëndrojnë në pozicione të pazbatueshme dhe të mos vënë kushte të reja. Bie numri të prekurve nga koronavirus. 6 raste të reja janë zbuluar nga testet e kryera në Tiranë, Durrës dhe Mat. Bie dhe numri të shtruarve dhe atyre në terapi intensive në infektivin e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Shqipëria hap kufit toksor duke lejuar hyrjen pa kushte të qytetarëve të vendeve të rajonit, por nga fqinjët vetëm Malizi lejon që shqiptarët të kalojnë kufirin pa kryer testet e COVID-19. Për të hyrë në Kosovë duhen 7 ditë karantinë. Banka Botërore raporton se Shqipëria ka kapacitetin më të ulët spitalor në Ballkan. Në një studim të saj thuhet se buxheti në shëndetësi nuk duhet të shkurtohet, ndërsa nënvizohet se qytetarët e rajonit ende paguajnë nga xhepi për shërbimet. Nisë shpërndarja e kostit të fundit të pagës së luftës prej 26.000 lekësh, kategori që e përfitojnë atë janë të punësuarit në biznesin e vogël dhe të vetë punësuarit, numri të cilëve arrin në afro 64.000. Vjojnë protestat e dhunshme kundër vrasjes së një 30 vjeçari me ngjyrë në Shtetet e Bashkuara. Protestuesit u mblodhën edhe para shtëpisë së Bardhë duke detyruar shërbime sekrete ta zhvendosin presidentin Trump në një bunker sekret. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të jemi me informacionet më kryesore deri në këto momente. Vetëm një ditë pas dështimit për arritjen e një marrëveshje për reformën zgjedhore, ambasada amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian kanë kërkuar mbylljen e saj. Ambasadorja amerikane Yuri Kim ndërkohë ka bërë thirrje palëve të mos qëndrojnë në pozicione të pazbatueshme dhe të mos vendosin kushte të reja. Palët nuk arritën të gjejnë dakordsim brenda afatit të paravendosur, por shpresat nuk janë prerë për miratimin e reformës zgjedhore me konsensus. Procesin po e ndihmojnë për ta shtyrë përpara dhe diplomatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe në Tiranë. Ata kanë marrë në dorë negociatat për të afruar mazhorancën dhe opozitën jashtëparlamentare sa më pranë dakordësisë. Gjatë paradites, ambasadorët e këtyre 3 vendeve kanë dalë me deklarata që inkurajojnë palët të lëshojnë peng nga pozicionet e tyre në të mirë të një ligji elektoral të pakontestueshëm dhe të mos vendosin kushte të reja. Të gjitha palët kanë lëvizur dhe kanë treguar se janë shumë afër. Ju vendosët një synim, ju vendosët afatin në 31 maj. Tani është koha të ndalin së këmbguluri në pozicione të pazbatueshme dhe apo vendosje kushtesh të reja. Është koha të mbani fjalën ndaj popullit shqiptar, është koha të jepni rezultat. Një marrëveshje menjëhershme nga të gjitha palët në Këshillin Politik është e mundshme dhe duhet të përfundohet tani për të filluar negociatat e pranimit sa më shpejt të jetë e mundur. Sot është dita për ta vënë popullin e Shqipërisë të parin dhe për të gjetur dakordsinë e nevojshme për të çuar vendin përpara. Në mbledhjen e fundit që duhet të shënonte dhe mbylljen e draftit të reformës, mazhoranca dhe opozita dolën pa marrëveshje. Opozita nuk heq dorë nga garancitë për votën e qytetarëve shqiptar. Pjesa më e madhe e shqetësimeve të opozitës janë reflektuar. Ndërsa për përdorimin e teknologjisë në zgjedhje, socialistët duket se kanë rënë dakord të pranojnë kërkesën e opozitës, ende qëndrojnë larg dakordësisë për kolegjin zgjedhor dhe qeverinë kujdestare, që u soll të dielën zyrtarisht si propozim në tryezën e Këshillit Politik nga opozita. Një reagim për reformën zgjedhore ka pasur sot edhe kryeministri Edi Rama, i cili thotë se disinformimet vazhdojnë. Sipas tij, mazhoranca do të presë edhe sot pa folur, pasi ka bërë pjesën e saj duke respektuar afatin 31 maj. Rama sqaron se nuk është në Francë, por në Shqipëri që pardje. Kam shkuar pas ditën e të premtes e jam kthyer mes ditën e të shtunës për një vizitë informale të nivelit të lartë dhe shpenzimet e luksit e të fundjavëve jashtë ua kam lënë atyre që të vetmen punë kanë të më shajnë ditë natë. Pik, shkruan Rama. Në selinë e Partisë Demokratike ndërkohë po zhvillohet një takim mes kryetarit Lulzim Basha dhe disa ambasadorëve. Megjithatë, më shumë detaje do të na jap në një lidhje të drejtë për drejtë gazetarja Joldis Mitro. Joldis, të përshëndes, kush merr pjesë në këtë takim dhe nëse ke mësuar të mësosh cili është fokusi i tij?
Në përpjekjet arritjes së një konsensusi për reformën elektorale, sikundër kemi parë dhe gjatë ditës së djeshme një angazhim maksimal nga ana e faktorit ndërkombëtare, më konkretisht ndaj përfaqësuesit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, shefit për sektorin e politikës dhe çështjeve të ekonomisë, sot në selinë e Partisë Demokratike është ngjitur vetë ambasadori i Shteteve të Bashkuara, zonja Yuri Kim, ambasadori i Bashkimit Evropian si dhe ambasadori i Britanisë Madhe. Pa diskutim që reforma zgjedhore është në fokus të takimit që diplomatët e huaj po zhvillojnë me kryedemokratin Lulzim Basha, që duhet thënë se ka nisur herët ditën sot me takime në fillim me ekspertët e opozitës në pranë këshillit politike, më pas me aleatët e tij. Janë disa çështje në fakt që i ndajnë palët e që quan në mos arritjen e një dakordësie, një konsensusi, sikundër ishte angazhimi i mazhorancës dhe i opozitës për ta përmbyllur reformën elektorale në 31 maj, e që në fakt dështoi. Por burimet pranë këshillit politik më konfirmojnë se Partia Socialiste, pavarësisht një opinioni të mbërritur nga ana e ekspertëve të ODIR-it për aplikimin e identifikimit biometrik, që është edhe një kusht i panegociueshëm nga ana e opozitës, ka rënë parimisht dakord për aplikimin e tij në të gjithë territorin e Republikës. Por palët ndahen për çështje të tjera, mes të cilave edhe administrata zgjedhore, çështja e kolegjit, si dhe njëherëzi edhe çështja e kryekomisionerit dhe mbështetja që duhet gëzoj figura e tij, pasi nuk do të kemi më një komision qendror sikundër është aktualisht. Socialistët kanë sjellë një formulë që ndajnë në 3 organe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, e për këtë gjë, këto formule kanë pranuar edhe demokratët. Palët në fakt do duhet të lëshojnë. Janë disa prej çështjeve që e mbajnë ende peng dhe jashtë konsensusit arritjen e kësaj marrëveshje. Mbetet për të parë se pas lëvizjes dhe mbërritjes së ambasadorëve të huaj në Shqipëri, do të kemi një marrëveshje sikundër u angazhuan edhe më herët palët për ta përmbyllur me konsensus reformën elektorale. Juna, të falenderoj për gjitha detajet që solle, ndërkohë do të shkëputemi nga politika dhe do të flasim për pandemin COVID-19, pasi pas disa ditësh me raste të shumta të të infektuarve, sot janë konfirmuar vetëm 6 raste të reja në Tiranë, Durrës dhe Mat. Është ulur gjithashtu edhe numri i personave që kanë nevojë për shërbime spitalore. Qershori ka sjellë rënje të rasteve të reja me koronavirus në vendin tonë. Vetëm 6 persona kanë rezultuar pozitiv nga analizat laboratorike. Mes të prekurve, një është personel shëndetësor. Në 24 orët e fundit janë kryer 102 testime raste të dyshuar COVID-19, të testuar pranë laboratorit virologjistë në Institutin e Shëndetit Publik, për të cilëve janë konfirmuar 6 raste pozitive. 4 raste janë në Tiranë, një është rast personel shëndetësor, një rast në Durrës dhe një rast në Mat. Epidemiologët e vlerësojnë të qëndrueshme situatën aktuale të përhapjes së Covidit në vend. Pavarësisht tendencës së rritur të rasteve të konfirmuara pozitiv gjatë javës së shkuar, të evidentuara në 2 vatra epidemike, aktualisht po shohim situatë të qëndrueshme epidemike. Strategjia e lehtësimit masave do të vijojë paralelisht me shtimin e kapaciteteve dhe gatishmërisë së strukturave epidemiologjike në drejtim të evidentimit, detektimit dhe gjurmimit të thelluar epidemiologjik. Numri të sëmurve në spitalin infektiv në kryeqytet ka shënuar rënje në 24 orët e fundit. Aktualisht po trajtohen në spitalin infektiv 28 pacientë, prej të cilëve 3 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është rasti intubuar në gjendje të rëndë. Që për fillimit e epidemisë janë infektuar 1143 persona me COVID-19, për i të cilëve 877 janë shëruar, ndërsa 233 janë ende aktiv. Nga sot, Shqipëria ka hapur kufit të qershor me vendet fqinje, duke lejuar hyrjen e udhëtarëve, pa i detyruar ata që të vetë karantinohen. Por nga ana tjetër mbetet i bllokuar kalimi nga vendi ynë drejt Maqedonisë së Veriut, Greqisë dhe Italisë. Shqipëria ka hapur sot kufin të qershor me të gjithë fqinjët. Në pikën doganore të Qafthanës, kufiri është hapur vetëm nga palët shqiptare, për shkak të shtyrjes së gjendjes së jashtëzakonshme. Autoritetet doganore të Maqedonisë së Veriut kanë lejuar daljen e qytetarëve nga territori i tyre, por jo hyrjet nga Shqipëria. Të parët që janë kthyer natë dhe pas hapjes së kufirit ishin studentët dhe punëtorët sezonal që mbetën të bllokuar në Maqedoninë e Veriut për shkak të pandemisë. Jemi student në Struk, edhe përderisa u hapën kufint, menduam që të kthehemi në shtëpi. Në Maqedoni nuk është çelur. Kështu që normalisht po të ketë mundësi dogana t'i lejoj disa njerëz të vijnë deri te kufiri që të marrin valiçe. Unë me gjithë periudhën vi nga shkolla e Strugës
Dhe s'na lejuar me makinë, venin me rrim plaçkat pak. Ndërsa nga Shqipëria drejt Maqedonisë së Veriut mund të udhëtojnë vetëm shtetasit maqedonas që duan të kthehen në vendin e tyre, si dhe ato që kalojnë tranzit në territorin e vendit fqinj. Policia shqiptare sqaroi se e njëjta situatë si me Maqedoninë e Veriut mbetet edhe me Italinë dhe Greqinë, ndërsa për të hyrë në Kosovë, çdo person duhet të ketë një analizë negative për koronavirus të 4 ditëve të fundit, pasi në të kundërt duhet të qëndrojë në vetë karantinim për 7 ditë. Kamionët duhet i nënshtrohen procesit të dezinfektimit para se të hyjnë në territorin kosovar. Por çfarë po ndodh në kufirin mes Shqipërisë dhe Kosovës, pasi raportohet për radhë të gjata për të hyrë në vendin fqinj. Të gjitha detajet do të na jap në këtë momente drejt për drejt nga pika e kalimit kufitar të Morinës, Blerta Dalloshi Berisha. Blerta, të përshëndes, çfarë po ndodh atje? Përshëndetje Anjola, në fakt tash nuk është se ka shumë radhë të gjata në kufi, pasi që janë kthyer prapa qytetarët e Shqipërisë. Deri në orën 13 ishin lejuar të futeshin të gjithë qytetarët e Shqipërisë në territorin e Kosovës, por pas orës 13 policia kishte marrë një urdhër që ata qytetarët e Shqipërisë të cilët nuk dëshmonin se kanë dokumente, se kanë bërë testin e COVID-19 jo më larg se 4 ditë më parë, atëherë duhet të kthehen prapa, në të kundërtën duhet të posedojnë dokumente të Kosovës në mënyrë që të vetë izolohen për 7 ditë të radhaze. Qeveria thot se është keq kuptuar vendimi dhe se ky vendim ka qenë edhe më herët, por nuk e di, deri në orën 13 qytetarët e Shqipërisë janë lejuar të futen në territorin e Kosovës, ndërsa jo pas orës 13. Dhe për një kohë derisa u vendos se çfarë do të bëhet, atëherë edhe u krijuan radhat e gjata të veturave të cilat prisnin se çfarë do të ndodhte, mund të kalonin në Kosovë ose jo. Ndërsa pas këtij vendimi ata janë kthyer prapa dhe shumë qytetarë kanë mbetur këtu dhe po protestojnë për shkak se nuk janë lejuar të vinë të hyjnë në territorin e Kosovës. Ata thonë se vinë nga Saranda, nga Shkodra, nga Tirana dhe se disa kanë paguar edhe taksi, pasi që kanë pasur punë në Kosovë, kanë kërkuar sigurisht që janë të indinjuar me vendimin e qeverisë së Kosovës, pasi thonë se mund të prisnin edhe disa ditë, por jo të vinin këtu dhe të ktheheshin prapa duke paguar tek taksi dhe duke bërë shpenzime të tjera, derisa qytetarët e Kosovës janë lejuar lirshëm të futen në territorin e Shqipërisë. Blerta, të falenderoj për gjitha informacionet që solle. Ndërkohë, Mali i Zi ka hapur këtë të hënë kufit me 24 vende, përfshirë edhe për shtetasit shqiptar, duke hequr edhe karantinën 14 ditore. Ndërkohë, pas 15 qershorit, pritet që pjesa më e madhe e vendeve europiane të hapin kufit. Këta janë turistët e parë që hynë në Malin e Zi përmes kufive toksor. Prej mesnatës mes të dielës dhe të hënës, ky vend ka hapur kufit me Shqipërinë, Kosovën dhe disa vende të rajonit të Migjer. Në total, shtetasit e 24 vendeve të botës nga kjo e hënë e 1 qershorit do të mund të hyjnë lirisht në Malin e Zi pa qenë nevoja të izolohen në karantinë për 14 ditë, siç veproi deri më tani në kuadër të masave kundër përhapjes së COVID-19. Turistët e parë që hynë ishin nga vendet e Europës perëndimore. Qeveria malazeze nuk pranoi hapjen e kufive me Serbinë, Maqedoninë e Veriut dhe Italinë. Autoritetet në Podgoricë thanë se vendimi për hapjen e kufive do të merret në një të ardhme të afërt. Këto vende kanë ende nivele të larta infektimi me COVID-19. Me Shqipërinë edhe Greqia kanë plan të hap kufit më 15 qershor, kur ky vend pritet lejoj hyrjen pa kufizime karantine me shumë vende të kontinentit. Edhe vende si Italia, Kroacia, Gjermania e Austria prej 15 qershorit do të hapin kufit me shumë vende të Bashkimit Evropian e përtej, ndërsa nuk kanë marrë ende një vendim për Shqipërinë dhe shtetet e Ballkanit perëndimor. Kjo e hënë ka shënuar edhe hapjen e plazheve. Operatorët turistik në Durrës thonë se ka nisur menjëherë prenotimet nga Kosova, por edhe interesimet nga vendet europiane. Operatorët turistik kanë nisur zyrtarisht sezonin veror. Heqja e kufizimeve me zonave të kuqe apo të gjelbërta dhe lëvizja e lirë e qytetarëve pritet të sjellë dhe pushuesit e parë që akomodohen në hotelet e Durrësit. Me hapjen e kufimeve toksor dhe heqjen e kufizimeve për qytetarët, ka nisur edhe prenotimet e para, kryesisht për fundjavë. Tashmë që janë hapur kufit dhe me Kosovën dhe me vendet fqinje, ka filluar interesi, por kryesisht janë të interesuar për fundjavat. Por ky sezon nuk do të jetë i njëjtë me sezonet e kaluara për shkak të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Në këto kushte, hotelerit në Durrës do të punojnë me 30% të kapacitetit normal. Shezlonget edhe distancat i kemi vetëm për klientët e hotelit,
nuk do të ketë ndryshim. Me agjensit presim fillimin e korrikut që të filloj sezoni me një kapacitet përsëri të cënguar dhe jo një kapacitet maksimal. Për sa u përket prenotimeve nga të huajt, administratorët e hoteleve thonë se ato kanë shfaqur interes, por ende nuk ka asnjë të tillë. Në masa strikte të sigurisë, të gjitha kopshtet dhe çerdhet kanë hapur sot dyert, ndërkohë prindrit kanë qenë të detyruar të plotësojnë një formular se nuk kanë pasur kontakte me persona të infektuar me COVID-19. Pas 3 muajsh ndërprirje, afro 5.000 fëmijë në kryeqytet po festojnë një qershorin në kopshte dhe çerdhe. Por ndryshe nga një vit më parë, këtë vit për shkak të pandemisë, hapja e kopshteve dhe çerdheve është shoqëruar me masa të rrepta për zbatimin e protokolleve të shëndetësisë. Në një intervistë për televizionin Klan, drejtoresha e Qendrës Ekonomike për Zhvillimin e Fëmijëve, Zhanita Beqiri, thotë se përveç kushteve higjieno-sanitare, në çdo kopësht dhe çerdhe do të jetë një mjek që do të mas temperaturën e fëmijës në mëngjes, gjatë ditës dhe pasdite. Prindërit janë të detyruar të plotësojnë një formular që tregon se nuk kanë patur kontakte me personat e prekur me COVID-19. Kanë plotësuar edhe një deklaratë ku pohojnë që janë mirë me shëndet, që nuk kanë qenë të smur, që nuk kanë qenë në kontakte me persona të smur apo pjesë e gjurmimit. Për sa i përket pikës së draft protokollit të Ministrisë së Shëndetësisë që fëmijët nuk do të pranohen nga gjyshërit, Beqiri thotë se kjo nuk është detyruese. Do kërkoj mirëkuptimin e prindërve që në ato raste që munden të sjellin vet, ose të plotësohet ky formular ku deklarohet që gjendja shëndetësore është e përshtatshme që ata të jenë shoqërues të fëmijës. Lodrat prej pellushi nuk lejohen të përdoren nga fëmijët brenda ambienteve, pasi nuk mund të desinfektohen. Përveç kopshteve dhe çerdheve, një qershor i solli edhe hapjen e parqeve ku ishin të shumtë fëmijët që e kishin populluar. Edhe në rrethe fëmijët kanë festuar sot një qershorin e tyre, por në Vlorë numri i fëmijëve që kanë frekuentuar kopshtet dhe çerdhet mbetet i ulët. Nga sot janë hapur edhe palestrat dhe që në ditën e parë interesi ka qenë mjaft i madh. Njoftimi për mbylljen e palestrave nuk vlen nga kjo e hënë. Mungesa e aktivitetit fizik për 3 muaj, i dyti të apasionuarit që nga mëngjesi. Kujdesi vetjak do t'jetë primar për mbrojtje nga COVID-19, por masa shtesë janë ndërmarrë edhe në mjediset e stërvitjes. 2 ditë më përpara bëm dezinfektimin e gjithë ambientit, edhe gjatë kohës klientët janë duke bërë ne mundojmë të dezinfektojmë ambientet ku ata ulën. Ti lëm edhe pjesën e dezinfektuesve në ambiente të ndryshme që ata mund ta përdorin gjatë kohës që bëjnë stërvitje. Pistat për shkak që janë afër njëra tjetrës, s'kemi mundësi të lëvizim, kemi munduar që të fikim një në mes edhe 2 anësorët janë në funksion, dhe ka një distancë prej 2 metrash. Fluksi i klientëve do të menaxhohet në ditët në vijim përmes krijimit të fashave orare të dedikuara. Do ketë një numër të saktuar që mund të jenë në një orar të caktuar. Domethënë mund të jenë deri tek 20 persona në orën 6, por jo më shumë, dhe kjo do mund të shikohet nga dita në ditë se si do vazhdoj. Për të frenuar përhapjen e virusit, në palestra do të shmangen ushtrimet në grup, apo ato do të organizohen në mjedise të hapura ku mund të ruhet distanca. Ndërkohë, në Maqedoninë e Veriut, orët e fundit është raportuar një përkeqësim i situatës së pandemisë, ka pasur rritje të numrit të prekurve, por edhe të viktimave si pasojë e COVID-19. Megjithatë, të gjitha detajet do të na jap në këto momente drejt për drejt kolegja e Klan Maqedonisë Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, cilat janë shifrat e fundit dhe pse ky përkeqësim i situatës? Po, përshëndetje Anjola, atëherë shqetësuese këtu në Maqedoninë e Veriut, pikërisht në ditën e fundit është numri në rritje i personave të infektuar me COVID-19. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit kemi 89 raste të personave të infektuar, ndërkaq numri i përgjithshëm ka arritur në 2315 persona, ndërkaq gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar edhe 6 viktima. Mirë po, shqetësuese është për shkak se ashtu siç thonë edhe kompetentët dhe në vazhdimsi apelojnë tek qytetarët që të respektojnë rekomandimet institucioneve kompetente, mirë po qytetarët nuk janë aq të kujdesshëm, edhe pse është e vendosur dhe me ligj që qytetarët i mbajnë maskat, mirë po vetëm disa prej tyre i respektojnë dhe jo aq sa duhet këtë masë të qeverisë dhe nuk respektohet distanca sociale. Mirë po gjatë ditës së dieshme ka dalur pozitiv me COVID-19 edhe nën kryetari i LSDM-s Muhamet Zeqiri dhe njëkohësisht edhe deputeti i kësaj partie, ku pikërisht disa nga funksionarët e LSDM-s tani më janë vetë izolim
qëllim shtëpiak. Mirë po, temë diskutimi këtu në Maqedoninë e Veriut është mbajtja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Gjatë ditës së sotme, lideri i LSDM ora Lajme theksoi se data e mundshme është 5 korriku. Mirë po, nga VMRO DPMN thonë se LSDM-ja e quajnë si vetvrasje me qytetarët për shkak se tani numri është në rritje të infektuareve, ndërkaq që LSDM-ja tenton që të mbahen zgjedhje parlamentare edhe pse nuk është situata për momentin. Një gjë të tillë insistojnë edhe partitë politike shqiptare. Gjumadiet, falenderoj për raportimin e detajuar. Eci mëtej, një studim i Bankës Botërore për sistemin shëndetësor në vendet e Ballkanit thotë se Shqipëria ka kapacitetet më të ulta spitalore në rajon. Gjithashtu në raport thuhet se qytetarët e këtyre vendeve vijojnë të paguajnë nga xhepi për shërbimet mjekësore. Shqipëria rezulton të jetë e para në rajon për kapacitetet më të ulta spitalore për trajtimin e të sëmurëve. Një studim i Bankës Botërore mbi efektet e pandemisë së Covid-19 në vendet e Ballkanit Perëndimor e rendit vendin tonë me 10.8 pikë, sa i përket kapaciteteve mjekësore dhe me 0 pikë në praktikat e mbajtjes në kontroll të infeksioneve. Megjithatë, vendi hyn rezulton i pari duke u klasifikuar me 100 pikë, sa i përket komunikimit të personelit shëndetësor me stafet e shëndetit publik gjatë një situate të jashtëzakonshme, por sërish në fund të rajonit, sa i takon treguesit të marrjes së shërbimit shëndetësor. Përpara shpërtimit të Covid-19, sistemet shëndetësore të Ballkanit Perëndimor përballeshin me vështirësi kritike në financim dhe në realizimin e shërbimeve. Shpenzimet për frym për sistemet shëndetësore janë ndjeshëm më të ulta se mesatarja e BE-s dhe mënyra me të cilën shpenzohen fondet e pakta është jo efikase ose jo e harmonizuar me profilin e sëmundshmërisë në rajon. Banka Botërore tërheq vëmendjen e qeverive të 6 ekonomive të Ballkanit Perëndimor që pavarësisht presioneve që do të ketë këtë vit mungesa e të ardhurave në buxhet, të mos shkurtojnë fondet për shëndetësinë, pasi kostoja do të bjerë mbi buxhetin e familjeve, një pjesë e mirë të cilëve paguhen nga xhepi për të marrë shërbimet. Në mbar rajonin, mungesën e fondeve për sistemet shëndetësore shpesh e vuajnë familjet, shpenzimet e drejt për drejta nga xhepi të cilave janë të larta. Për shembull, për rajonin në Tërsi kjo shkon nga 37% në Serbi dhe Maltëzi deri në 50% në Shqipëri, në krahasim me 14.9% në Bashkimin Evropian. Banka rekomandon që sistemet mjekësore të investojnë në pajisje, sidomos në sëmundjet infektive, dhe të fuqizojnë zinxhirin e furnizimit me barna dhe materiale parësore. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka nisur hedhjen e pagës së tretë të luftës prej 26.000 lekësh për të gjithë punësuarit në biznesin e vogël dhe të vetë punësuarit, ndërmarrjet e të cilëve u mbyllën me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë gjatë periudhës së pandemisë. Pagën e luftës do ta marrin të gjithë punësuarit në këto ndërmarrje edhe nëse janë pjesë e bizneseve të rihapura. Ky është kosti i fundit i ndihmës, i cili parashikohet të jepej për 3 muaj nga qeveria. Në total janë mbi 64.000 persona që do të përfitojnë këtë trajtim financiar, ku 11.000 prej tyre janë familje me ndihmë ekonomike ose persona me pagesë papunësie që do të marrin 2 fishin e ndihmës. Shkojmë në Shijak, ku ka nisur heqja e inerteve pas shembjes së pallateve të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit. Procesi është monitoruar nga kryeministri Rama. Pas shëmbjes së 16 pallateve të dëmtuara nga 2 tërmetet e fuqishme të 21 shtatorit dhe 26 nëntorit të vitit të shkuar, në Shijak ka nisur operacioni pastrimit të inerteve. Pjesë e operacionit janë bërë dhe forcat e ushtrisë, veç strukturave lokale, në mënyrë që të nisë brenda këtij muaji programi i rindërtimit. Jemi në afare akoma për fat mirë edhe pse na pengoi shumë kjo periudhë. Për kë ka pasur dëmtime që mund të rikuperohen pa shkuar në shëmbjen e ndërtesës, do të dëmshpërblehen me para në dorë. Kjo javë do kalojmë vendimin për fillimin e livërimit të dëmshpërblimeve sipas niveleve, suma totale vetëm për xhepin e qytetarëve dëmtuar shkon afro $70 milion. Brenda kësaj jave do të lidhen dhe kontratat për rindërtimin e shkollave dhe kopshteve të dëmtuara, ndërsa qershori është vendosur si afat dhe për lidhjen e kontratave e investimeve në infrastrukturë në zonat e dëmtuara, si dhe për rindërtimin e banesave individuale. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha sot nga kombinati se për varfërinë e shqiptarëve fajtor është kryeministri Rama. Ai tha gjithashtu se opozita e ka një plan për daljen nga kriza.
Takimet me biznesin e vogël, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i vijoi në lagjen e kombinatit në Tiranë. Kreu i opozitës akuzoi kryeministrin Rama se është përgjegjës për shtimin e varfërisë dhe të njerëzve që blejnë me lista. Varfëria është kudo dhe arsye kryesore sepse edhe në kohë të pandemisë, ashtu si më përpara, po akoma më keq janë lënë braktisur dhe mëshirë të fatit nga qeveria e Edi Ramës, e cila edhe në këtë kohë parat e taksa paguesve i ka çuar në duart e 4-5 oligarkëve. Basha thotë se opozita ka një plan për daljen nga situata. Ne kemi një plan, kemi një vizion, kemi dëshirën dhe ambicien për ta ndryshuar këtë situatë. Dhe kjo mund ndryshoj vetëm duke kthyer vëmendjen tek ju, duke kthyer tek ju paratë e vjedhura të grabitura. Në një tjetër dalje, Partia Demokratike solli në vëmendje raportin e Bankës Botërore që parashikon uljet e ekonomisë dhe sërish Selia Blu bën përgjegjëse kreun e qeverisë. Për shkak të paaftësisë dhe korrupsionit gjigant qeverisë Edi Ramës, parashikimet e Bankës Botërore për ekonominë tregojnë një përkeqësim të situatës. Demokratët thonë se Shqipëria është vendi me ndihmën ekonomike më të ulët në rajon për shkak të abuzimeve me tenderat. Dalin në dritë detajet të reja për vrasjen e 2 fisht në qytetin e Laçit. Nga kamerat e sigurisë, policia thotë se dallojnë 4 persona të cilët dyshohet se mund të jenë autor të atentatit. Kanë qenë të paktën 4 persona të përfshirë në atentatin e ndodhur mbrëmjen e të shtunës në një hotel në Laç në aksin Lezhë-Mamurras. Kështu rezulton nga kamerat e sigurisë që ka sekuestruar policia. Burime nga grupi hetimor thonë se në pamjet filmike shihen 4 persona që hynë në ambientet e hotelit ku qëndronin Paulin Gjergji dhe Bujar Lika dhe qëllojnë në drejtim të tyre. Të njëjtat burime bëjnë me dije se në momentin që ka ndodhur atentati edhe viktimat janë kundërpërgjigjur me armë. Njërit prej tyre i është gjetur një pistolet me karikatorin e zbrazur. Të gjitha provat e gjetura në vendngjarje janë çuar për ekzaminim në policinë shkencore për të bërë të mundur edhe zbardhjen e ngjarjes. Në ambientet e spitalit të traumës po mbahet në masa të forta sigurie 21 vjeçari Kreshnik Tusha. Ekspertët e policisë ende nuk e kanë të qartë rolin e tij në këtë ngjarje pasi nuk kanë mundur të administrojnë dëshmitë për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Megjithatë, policia nuk e përjashton mundësinë e përfshirjes së tij në ngjarje. Shënjestra e atentatit dyshohet se ka qenë biznesmeni 37 vjeçar Bujar Lika, i njohur si një person me precedent të mëparshëm, po kështu po verifikohet edhe e kaluara e 53 vjeçarit Paulin Gjergji. Vjojnë protestat e dhunshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër vrasjes së një 30 vjeçari me ngjyrë nga një efektiv i bardhë. Ata janë mbledhur të shumt para shtëpisë së bardhë, duke detyruar kështu edhe shërbimet sekrete që të strehojnë presidentin Trump në një bunker sekret. Revolta i ka ardhur tek dera e shtëpisë presidentit amerikan Donald Trump. Qindra manifestues të dhunshëm sulmuan forcat e sigurisë dhe ndërtesat përgjatë bulevardeve që shtrihen për qark shtëpisë së bardhë, duke u vënë flakën disa prej tyre. Disa media amerikane shkruajnë se prej natës së të premtes agjentët e shërbimeve sekrete e evakuan Trumpin, familjarët e tij dhe disa zyrtarë të shtëpisë së bardhë në një bunker sekret për të siguruar për çdo të papritur. Dita e 6 e protestave për vrasjen nga policia të afroamerikanit George Floyd i ka gjetur protestat të shtrira në të paktën 140 qytete të vendit. Në 40 prej tyre është shpallur gjendja e jashtëzakonshme dhe trupat rezervë të ushtrisë amerikane të gardës kombëtare të gatshme për të ndërhyrë në trazira brenda vendit janë aktivizuar në 15 shtete federale dhe në kryeqytetin Washington. Në mediat për disa viktima të plagosur gjatë këtyre ditëve, por ende nuk jepet një shifër e përgjithshme e saktë. Me mira po ashtu janë të arrestuarit mes të cilëve edhe Chiara de Blasio, vajza e kryebashkiakut të New Yorkut e cila u ndalua në protestat e këtij qyteti. Minneapolis është qyteti i goditur më rënd nga protestat, ndërsa në Oklahoma policët u bashkuan me manifestuesit në protestën kundër racizmit. Dhe këtu kemi përfunduar. Faleminderit që na ndoqët. Ju vijoni të qëndroni me programet tona. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.